di shumë mirë kur i dilte një djalë përpara, thoshte ka mundsi një minutë kapte për krau, kapte shtëngonte dorën. Djersë të ftohtë ai binte gocës. E shikonte na këmbë dridhesh, ama e ndjente dashurinë. Kjo është e bukur e dashurisë. Të zihesh për unë për veten time personalisht gruan që kam sot në shtëpi, unë jam zënë në thika me kaçavida, ja ku ke faktet këtu, sepse e dola. Edhe rri atje poshtë pallatit deri oj merja pëlqësia. Shërme, shërme vllajin, shërme çunin e xhajit, me çunin e tezës, me çunin e hallos, se do i dilin mbrojtja ata. Unë s'bera mbrap si kokfor që jam, e kam sot, kam një vajzë, kam familje të mrekullueshme. Po sa bukur e kujtoj unë sot. Këtë dashuri, pra të flasin zonja në kohën që kemi përjetuar këto gjëra, se unë nuk jam brez i zonjës, po e kam përjetuar. Edhe unë brez i jotja, po kjo gjëja që sa po the, është shumë e shumtuar. Jo, ma u flasin lidhje me dashurinë tani. Nuk e bëj tani të pjesa e poshtë pallatit, dua të merrem vesh me tjetrin. Po funksionon atëre tani, ka hyrë Instagrami, ka hyrë Facebooku, ka hyrë shumë keq ka funksionuar, pse po normalizon dhunën, ka funksionuar shumë keq. Dhuna nuk është e bukur në gjoc, po unë po them të gjithë të shumtuar që do ta bëj një dramatikë tani se sa të shijon se këtë do thosha të shkosh poshtë pallatit, ka disa mënyra. Kush jep më shumë pasion, kush jep më shumë ndjenjë dashurisë, kur ti, mashkullin që pretendon të jetë me ty, të bën një zëng, të bën një diçka, një shef. Nuk po vërzia fare mua. Nuk ne jemi në zgjedhje, do të zgjedhë, do të zgjedhë dikush për ato një, se këtë nisa të thosha, të vi dikush poshtë balkonit ka disa mënyra. Unë për kasë tjetër, kështu që ne kështu e kishim gocë se ka mundësi një minutë, e kapni për dorë aty. Ky brezi, do të dalosh dikon ta prekësh pa dëshirën e saj. Obieta me dëshirën e saj. Ky brezi i kaluar, ishte Instagram. Ky brezi i kaluar. Po mirë, tani unë apo bëj mi paralelizëm me këtë. Kje po e trajton gruan tënde si një gjë. Jo. Dherë të po, unë e doja, shkova, luftova e mora. Pa pjot gruan tënde si sa më mua. Gjatë kësaj faze. Se i e të siguri, që ndroshmëria i me vendosmëria i. Ishte disa mendime. I dha siguri kjo dashuri. Shumë siguri. Pa pjot që gruan.